Me analistin Eduard Zalosh ne jam tani në studio të ndërruar shikues. Zoti Zalosh, një përshëndetje, mirë se erdhët. Kënaqësit jam këtu. Flasim gjithmonë në fakt për sondazhe, diku më pas kalojmë edhe në një analizë të shkurtër të aktualitetit politik, por do doja ta nisja nga sondazhi më i fundit që ju keni realizuar, zoti Zaloshnja, dhe duke qenë se jemi gjithmonë më tepër pranë zgjedhjeve, ju keni realizuar një sondazh ku thoni nëse zgjedhjet bëhen sot, cilat janë rezultatet, dhe në fakt si rezulton? Rezulton që Partia Socialiste merë diçka më shumë se gjysmën e votave të atyre që janë të gatshëm të votojnë që sot. Por, dhe me këtë përqindje i bie që të marri 71 mandatën që ose zgjedhjet bënë me proporcional pastër. Falë për thesave që ka sistemi elektoral aktual, nga 71 mandate, PS-ja shkon të 81 mandate. Dhe janë dy faktorë. Është fakti që kemi 12 zona zgjedhore, si pas 12 qarqeve, por nuk janë 12 zonat të barabarta me numër popullësie. Dhe fakti që disa qarqe janë shumë më të vogla, bën që partitë vogla, si për shumë PD-ja e Bashës, LSI-ja, më falë, Partia Liris, dhe partitë tjera të vogla, në 8 qarqe, ato nuk marrin fare kandidatë, deputet. Pra, sepse qarqet janë të vogla, janë më të vogla, dhe aty marrin mandate vetëm dy partitë më dha, PS-ja dhe PD-ja e Berishës. Po mirë, nga sondazhi si rezulton opozita? Opozita është ndarë në 7 pjesë, ndoshta. Po mirë, ne marrim këto dy pjesët, Rithemelimi dhe PD-ja e Bashës. Si rezulton? Rithemelimi është partia e dytë. Dhe merë 20 mandate, po të bëhen zgjedhjet sot, merë 20 mandate me proporcional pastër, pra kombëtar, me një zonë zgjedhore, dhe merë po 20 mandate edhe në qofë se është me sistemin aktual. Si është shtrirë kësë sondazh, zoti Zaloshnja, që ta kuptoj më mirë shikuesit? Po, sondazhin fakt është bërë me, pyetësori është dërguar me një link me 2.000 SMS të rastësishme të shpërndarë proporcionalisht në gjithë teritorin e Shqipërisë. Pra, në teritorin e Bashkisë Tiranë kanë shkuar më shumë se ka më shumë popullësi, e me radhë, deri në Konispolë, deri në Vermosh. Por, e rëndësishme është që, pavarësi se ky sondazh përfaqëson popullsinë e gjithë vendit, kuptohet ne nuk kemi bërë sondazh për çdo qarkë. Por me përafërsi mund të llogarisim se sa mandate mund të takojnë secilës parti për çdo qarkë. Gjithmonë e them me përafërsi. Dhe me siguri matematike, dy partitë më dha, PS-ja dhe PD-ja e Berishës, marrin mandate në çdo qarkë. E kuptoj. Me siguri matematike. Nuk ka diskutim. Po mirë, nga një sondazhi fundit që ju mund të keni kryer edhe deri tani, Rama dhe Rithemelimi, si rezulton? Ka ndodhur një gjë e tillë që të dyja partitë kanë një rritje numri të votuesish, po si përqindje, pra pesha e tyre, ka rënë pak sepse janë shtuar në fakt numri votuesve të partive të tjera, janë, unë nuk i kam cilësuar me emër, po janë një 7-8 partitë të reja që po futen në garë me fjalë. Plus edhe PD-ja e Bashës ka një farritje. Pra, ndërkohë që këto parti, me gjithse 12, kanë në rritjet numrit votuesve, por me qënëse janë rritur, tjerat kanë darë se të është balancuar nga që janë shtuar votat atë. Tani, unë pyë, sepse ne dakord të flasim për rezultate, nëse votohet sot, por nga ana tjetër nuk mund shmangim edhe një faktor, një element shumë kryesor që është pjesë marja në votim, që sigurisht për mes këti sondajji edhe testohet, po edhe nuk testohet. Si shkon në raport me këtë? Tani, në sondajin më të fundit që bëra, vetëm 7-10 e shqiptarve të këtushëm, nuk po flasëm për shqiptarët jashtë Shqipërisë, po të zgjedhësve që janë këtu në Shqipëri, vetëm 7-10 janë gati të votojnë. 30-10, pra 30% nuk janë gati të votojnë asë njërën nga partitë. Asë që po të logarisim edhe ata që janë jashtë, që së votojnë do të, sepse fizikisht akoma nuk i është krijuar mundësia, përqindja e votim e pjesëmarrjes del shumë e ulët, sepse
30% që mungojnë këtu brenda, plus 40% që janë jashtë. E kuptoj. Mirë, flasim tani për një tjetër sondazh që ka bërë përshtypje e që në fakt ka të bëjë me SPAK-un, me drejtsinë dhe i referohet e disa deklaratave të zotit Dumani mbi prokurorët e SPAK dhe punën e tyre për një zgjatje apo jo të mandatit të tyre. Si rezulton në bazë të sondazhit tuaj? Treqeregu i shqiptarëve duan që mandati 9-vjeçar i SPAK-ut të ripërsëritet edhe një herë tjetër. Dhe kjo është një kërkesë që ka bërë publike zotit Dumani, nuk është një kërkesë që është dërguar me një shkresë, një gazetare zbuloja të shkresë. Pa e ka bërë para kamerave, para një komisioni parlamentar, që e mira e do që këta prokurorë, të cilët kanë 5 vjetë tani, po bëjmë 5 vjetë që punojnë në SPAK, të kenë edhe një 9-vjeçar tjetër në basi në mbarojnë këtë 9-vjeçar. Dhe argumentet e tia kanë qënë që kjo kryon siguri në punë e tyre, kryon siguri për familjet e tyre, se mos arrojnë kanë familje këta prokurorë, nuk janë robot. Pra, kjo kërkes është bërë publike dhe unë në sondash pyeta opinionin publik shqiptarët e thjeshtë. A jeni dakord me kërkesën e Dumanit për një mandat tjetër 9-vjeçar për këta prokurorë? Dhe treqeregu i tyre ishin për po. Dhe kjo ka të bëjë dhe me faktin e theksova, që nuk ishe një shkres zyrtare që e dërgoj një sekretare SPAK-ut diku dhe u zbulua kjo kërkes. Aje e bëri hapur para gjithë politikanëve, para gjithë opinionin publik, dhe mos harrojmë që zoti Dumani në një sondazh që bëra në fund vitit, për personazhin e vitit, doli personazhi... Po, e kujtoj, e kemi diskutuar bashkë në këtë studio. Po, doli me diferencë shumë madhë nda Edi Rama. Po, madje ndikoj edhe në portale gazeta, u avon me titullin Dumani më i besueshëm se sa Rama. Por nuk është vetëm kaq. Kam edhe sondazh tjetër, ku sa aty në atë sondazh u pyet cili është personazhi që ka pas më shumë efekt në zhvillimet, kurse kur është pyetur cili është më i besueshmi ndër personazhet publik. Aty Dumani doli edhe më në avantazh se Rama. Rama as 15%. Edhe kjo konfirmohet edhe nga një sondazh i Institutit Republikan, që Rama ka vetëm 15% e shqiptarëve. Kur bëhet fjalë për besueshmëri. Për besueshmërinë. Se besueshmëria është shumë kriteri fort. Po, pa tjetër. Se mund t'japësh një opinion... Kjo është pik penalizuse për Ramën, gjithsesi, nëse besueshmëria pa tjetër... Nuk ka si politikan shqiptar. Rama, logaritë, Rama 15%, Berisha i dyti me 5% nga politikanët. Kurse Dumani është... Pra në këtë pik politikanët... Politikanët janë... Atëherë, kanë ndikuar tek Dumani, kanë fjallën këtu për sondazhin, që njerëzit përgjigjen që duhet zgjatet... Besoj se kërkesa publike që bëri Dumani dhe u pa nga kaq kamera dhe u transmetua nga gjithë televizionet dhe ka shëtitu në gjithë gazetat dhe portalet, mendoj se kjo kanë ndikuar sepse Dumani duhet të theksojmë këtë gjë, nuk ka qënë kryetari drejtusi i SPAK-ut që nga fillimi. Një vit ka. Dhe njerëzit, popullin nuk gabon. Bëj sondazh me popullin nuk gabon. Dhe popullin e ka kuptuar që diçka shumë ndryshe po ndodhë me SPAK-un, që kur Dumani është vënë kryeti. Dhe fakti që aji e bëri këtë kërkes, si që duke të daj, njeri është ndjek edhe sondajët, ndjek edhe mediat, dhe e ka kuptuar që duke bërë aji kërkesën personalisht në sytë gjithë publikut, do ketë një efekt më të madhë. Flasim tani për një tjetër sondaj, në fakt do t'i referohem Balkan Webit, portalit më të madhë informativ, a duhet të bashkëpunoj opozita me majorancën për integrimin pas ftesës Ramës? Është ky një sondaj ku ku klikon çdo lajmë në Balkan Web, shfaqet dhe rezultatet e deri tanishme janë përgjigjur me po 52.8% e klikuesve, me jo 21.23% dhe ata që janë shprehur nuk e di 5.76%.
Diçka që rezulton edhe me ju, me një sondazh të uajnë? Shumë i ngjashëm, në fakt, rezultati me një sondazh, po unë vetëm në sondazhën tim kisha dhënë 4 opcione, sepse këtu kuptohet. Cili ishte opcioni 4? Dhe opcionet ishin po, anoj nga po, jo, anoj nga jo, në mënyrë që këtyre që janë, se mund të kenë nuanca. Unë personalisht, për shumë, nuk jam për po. Jam anoj nga po se kam një jetë dyshimi. Kam një jetë dyshimi. Dhe jetë dyshimi që kam është se mund të bëhet ky komision për bërë reforma antikorupcion e tjera tjera dhe aty në brënda dy palet kryesore që janë PS-ja dhe rithemelimi mund të fusin i diçka për të zbutur forcën goditëse të spakur. Ky është dyshim. Dhe si ka rezultuar me këtë pjesë ku thoni anoj nga po? Pikërisht kjo pjesë anoj nga po përputhet me atë pjesën se dihet tek Ballkanuebi, domethënë ka është një kemi një shtresë popullsisë që është e prirur, un jam një ndër to, janë prirur që të ketë bashkëpunim për reforma të mëdha, të cilat na afrojnë me Bashkimin Evropian, por është një farë dyshimi dhe ambasadori evropian i Bashkimit Evropian këtu e theksoi. Ai nuk tha kemi dyshim, po e theksoj. Janë të mirë pritura reformat antikorupcion, tha, por me kush që mos cënohet spaku. Pra, mos cënohet reforma e drejtësisë deri më sot. Pra, është një jetë dyshim. Unë thash, unë jam një ndër ta. Me gjithë se jam i prirur të them që hej, palet pavarësisë se në fund fundit shqiptar jemi, duhet ulen të gjenë disa pikat përbashkët që na afrojnë me Bashkimin Evropian. Por, kujdes mos na bëni në një gjë aty. Se edhe ambasadat amerikane për krau, tha premtuese, por nuk është se tha me plot gojën po. Do kisha qenë kurioz dhe zoti Zaloshja, nëse do të kryej një sondazh dhe do të thuaj për secilin ata që e merr në dorë dhe përgjigjet, a jeni për një protest, po kur e kam fjalën në protest, jo me iden atë duhet të protestohet, po sa të gatshëm janë qytetarët për të protestuar. Dilema e gjithmonshme edhe për politikanët kjo. Nuk e di nëse keni në planet tuaja për ta bërë një sondazh të tillë. Jo, puna e protestës don atë po të pyesësh sondazh. Nga e thënë, anë të bërë ndani deditor. Pikërisht. Dhe, kur është puna për të protestuar në kafene, ne shqiptarët protestojmë për ditë. Jo më këtë ishte pyetja ime. Ankohemi. Po t'i pyes është, jeni gati të protestoni për korrupsionin, për këtë, për çështje. Po, janë gati, po janë gati në kafene. Se, kur i plotësojnë këto përgjigjet për celularin tim, ju shkon një SMS, në SMS ju jepet një link, klikojnë ato linkun, lexojnë pyetësorin, një nga një japin përgjigje pyetje dhe vazhdojnë kafe. Kurse dhe aty thon po, do protestoj, po kur shohin protestat 300 veta, 400 veta maksimumi. Pra, dhe pyes, po. Në lidhje me protestat, ka një studim fantastik, një profesoresh e Harvardit ka bërë një studim nga viti 1900 deri para sa vitesh. Gjithë protestat e ndryshme, paqësore dhe të dhunshme. Dhe ajo ka arritur në konkluzionin që protestat paqësore janë më të suksesshme për ndryshimin e pushtetit. Por, me i kusht, duhet që 3.5% e popullsisë të dalë në protest në mënyrë të vazhdueshme. 3.5. 3.5%. Kështu me shifër timbullon. Me shifër i thon. Si e papërfillshme po ama. Me shifër në Shqipëri, po ta përkthejmë Shqipëri, duhet që ta mbushin bulevardin 100.000 veta, mos lëvizin 3 ditë rresht aty për të rrëzuar atë. Edhe ajo në fakt sjell shumë shembuj, sjell Manilën 86, sjell këtë. Por kushti është që duhet të jenë në mënyrë të vazhdueshme dhe ajo bën dhe analizën, pse 3.5% që se del babaj, po babaj ka një familje, ka fëmi, ka nënën, ka vjerën, pra aji si tu është përfaqësuesi protestës tyre, me radhë. E kuptoj. Për qëfar sondajji jeni në përgatitje tani, zotë të Loshja? Për qëfar përpunoni? Unë fakt... Qëfar pyetje po drejtohet? Unë fakt kam njerë në muaj bëjnë sondajsh të regullë, që është si barometër politik, dhe aty kam pyetje fikse, që bëjnë qdo muaj për të parë se si luatën kuotat,
çfarë vlerësimi kanë për qeverisjen, çfarë vlerësimi kanë për opozitën, çfarë vlerësimi kanë për liderat kryesorë dhe kujt do t'i japim votën nëse zhvillohen zgjedhjet në atë ditë. Një gjë që është e vazhdueshme në gjithë këto që kanë bërë nga shtatori, është që ka një diferencë midis simpatizantëve të Ramës dhe atyre që kanë opinion për qeverinë e Ramës dhe atyre që janë gati të votojnë për partinë e Ramës. Pra Rama është më lart, edhe siç duket këta të majtët ndjekin atë motën e shokut Enver dikur që thuaj ujin burim rrjedhi kristal, po bëhet pjesë gjatë rrugës. Shoku Enver nuk ishte kristal. Ndërsa e kundërta ndodh me këta të opozitës. Për shumë, partinë e Berishës e votojnë më shumë se sa ka simpatizant Berisha vetë si politikan. Partinë e Bashës e votojnë më shumë se sa ka Basha vetë simpatizant. Pra, të djaltët së tush nuk janë aq të fiksuar në basë liderit. Edhe pse akuzat të tila shkojnë. Mund të kemë pak nëjësi, mund të kemë pak nëjësi për liderin, po ja japim votën partisë. Kuse atje ndodhe kundërta. Lideri është i pagabushëm, po qeveria dhe partia tjetër. Të vëzdalosh një jeni precis për sondajet tuaja për diskutuar këtu në studio, por në këto minutat fundit do doja pak analizë të këtyre zhvillimeve të fundit. Pak më herët, bashkë madje, po ndishtim bashkëbisedimin e Ramës me gazetarët ku edhe u pyet për sëri për Athinën, për takimin që u mbajt atje. Nuk do doja të kalonim për sëri në formë repetitive se çfarë prodhoi ky takim, por ju pyet sot mbi akuzat se autobusët janë mbushur me patronazhista apo nga administrata. Rama ju përgjigj, ju si e shikni? Nuk ka kuptim, nga pikpamja numerike, nuk ka kuptim se të mbushësh. Dëndojnë ata që erdhën në shpreh Rama për këto akuza. Dgjoj, të mbushësh një stadium aq të madh, këto nuk mbushet me autobus që vijnë nga. Mund të kenë shkuar se po. Kuptohet. Kishin shkuar drejtues administrativ të bashkive etj. Po të mbushësh një stadium të atill dhe të paktën nga pamjet që pashun kisha edhe njerëz jashtë që prisin të futeshin, kështu që ai nuk ka kuptim. Po gjëja që duhet theksuar për Athinën, nuk po flas për atë që do ndodhë në Milano, në Düsseldorf, në Londër. Po kjo e Athinës, turi diasporës që ndërmerr Rama. Por kjo e Athinës kishte brenda edhe qëllimin normal të një kryeministri, të një kryetari partie që takohet me bashkëtarët, po kishte brenda edhe provokimin. Pra nuk mund të quhet thjesht pa pritur, pa kujtuar. Shkuan provokimin për çfarë? Provokimi ishin dy faktorë provokues aty. E para ishte që data, jo rastësisht ndoshta, po them ndoshta se nuk e di, po jo rastësisht ndodhi në një vjetorin e arrestimit të Bejlerit. E dyta, data është para zgjedhjeve të për Parlamentin Evropian. Dhe me këtë, mesazhi që u dha është që hej, pa. Ne kemi 800.000 shqiptarë këtu, nga ata ndoshta 400.000, nuk e di sa është shifra eksakte, po një 400.000 kanë drejtën të votojnë. Kështu që edhe ne, ju vini në Shqipëri dhe bëni fushat një marë ose në dropë, po dhe ne vim bëni fushat këtu. Pra, kishtë dhe element. Pra, në këtë pamërësisë është normale që kryeministri në vend të shkojë takoj bashkëtarët, por vetë zgjedhja e datës nuk ka qenë rastësishme, ka diçka. Po. Duket që ka diçka. Dhe në gjithë takimin apo takimet që zhvillohen në diasporë, absolutisht Athina ishte më rëndësishme apo jo? Dhe jo më kotu zgjodhe para. Patjetër, sepse jo nga mungesia praktike emigrantët tanë në Greqi, edhe si kur mos bëhet në ndryshim kodin zjedhor, ata kanë mundësin më të madhe për të ardhur në... Kurse, ata që janë Itali, janë do janë kufizuar nga tragedi. Pëse ata janë kufizuar nga aeri, pa ata janë kufizuar nga dedi. Kurse këta, hipin makinës vinë, hipin autobuzit vinë. Shumë falem deri, Zoti Zalosh, janë për bisedën. Ise kënajsi. Shkojmë në publicitet, me Klevi Mukën do t'jeni pas pakë.